Përshëndetje miq të Prizmës. Këtë ditë, në qoftë se nuk është vendosur, do të vendoset me siguri ndalimi i qarkullimit Schengen për Shqipërinë. Thonë për Ballkanin, por sigurisht që arsyeja është për të ndaluar Shqipërinë. Kanë lejuar në Ballkan Malin e Zi edhe Serbinë. Sigurisht Mali i Zi është një vend i vogël edhe mundet edhe të fshej shifra, mundet edhe të manipuloj, po e besojmë që janë të vërteta ato shifrat që ka. Po për Serbinë janë shifrat e qarta, pavarësisht se po të njëjtën gjë mund të bëjnë edhe ato. Në fakt janë shtete që në atë koekzistencën e tyre me religionin, edhe me anti-europianizmin që kanë, edhe me atë mungesën e jashtëzakonshme të drejtë për drejtës edhe të lirisë shprehjes, duke u mbledhur bashkë, bëjnë diçka të tillë që refuzojnë ose mohojnë ose nuk tregojnë të vërtetën. Në të vërtetë këtë e kemi edhe ne, por e kemi në drejtimin e kundërt, duke i bërë keq vetes. Ata mbrojnë veten, ne i bëjmë keq vetes. Po ky është një diskurs që do ta trajtoj pak më vonë. Ideja është që nuk anullohet Schengeni, edhe nuk e di se ku bazohen, në fakt ka disa rregulla. Ka disa rregulla. Ambasadorët mund të mblidhen bashkë, ministrat mund të mblidhen bashkë, por kjo është çështje e shtetesh. Dhe për të anulluar Schengenin, ose lëvizjen e lirë që sigurisht ja kanë dhënë Shqipërisë, edhe shoqërisë shqiptare, duhet marrë një vendim unanim. Në kushte pandemie, në kushte epidemiologjie, emergjencë epidemiologjike, nuk e di si do të trajtojnë, sigurisht që ka një kodeks zgjedhor, kodeks ligjor, ka ligje për ta bërë këtë veprim, por nuk e di se ku bazohen. Dhe për më tepër, nuk kuptohet pse, për çfarë arsye. Pse shtete që kanë mbi 400 deri në 1500 të vdekur për 1 milion banor, ankohen për Shqipërinë që ka nga 20 deri në 25 të vdekur për 1 milion banor. Çfarë leksioni mund t'i japi Franca e Macronit ku ngjyrosin ose duan të rrëzojnë? Në Shqipëri nuk e bëjnë këtë, po ja japun me 1 milion firma që nuk e bëjnë. Nuk e ngjyrosin, nuk e shkatrojnë statujen e Voltairit, jo. Jo vetëm që nuk e dinë, por nuk duan ta bëjnë. Çfarë leksionit mund t'i japi Franca? Me 400 vdekur për 1 milion banor, një shteti me 20-25 të vdekur për 1 milion banor. Çfarë leksioni? Italia, çfarë leksionit mund t'i japi? Ndalu ti. Mu më kanë vdekur 500, 600 për 1 milion banor, është bërë masakër në spitalet italiane, franceze, belge, po dhe gjermane. Pavarësisht se kanë më pak. Dhe të shqithon ju, shqiptarët, mos hajdeni, sepse ju jeni të smur, sepse po deklaroni, në fakt, këtu duhet dalë tash ki biseda, po deklaroni që tani jeni të infektuar. Jeni të infektuar, në fakt nuk vdesin, po janë të infektuar. Dhe kujt ja thonë? Vendit më i izoluar nga një klik bastardhe për sapet e veta, siç është ajo e Surrelit ose Edi Ramës, e cila imponoi në mënyrë kriminale një izolim kriminal. Por nuk po merren prap me këtë punë. Sepse ka një arsye që thonë janë shtuar infektimet edhe vdekjet. Po lexoja doktor Ilir Ali Mehmetin, me një rastin e një plaku 80 vjeçar, që kishte shkuar për sëmundje, ka marrë sëmundjen e koronës në një QSUT e Manastiriut dhe pastaj ka vdekur i shkreti. I bën pyetjen kujt është rasti i vdekjes, si mund si ajo batuta që rave parashut vdiq nga korona. Kur shku legjenda vdekun kishte edhe koronë. Kuptoni se çfarë bëjnë këta? Çfarë tipash janë këta? Pra,
sipas me këtu ka një komplot I cili do të anulloj shkurt muhabeti Schengenin shqiptarëve. Dhe kjo është në një farë mënyre një bashk bisedim midis disa tipave në Evropë, që nuk e duan më Shqipërinë në Evropë, kanë problemet mëdha me Evropën. E para është faji shqiptari që do Evropën, vazhdon të doj pjesën e perëndimit, po me sa duket e ka gabim, perëndimi e urren edhe për folklorizmin që kanë shqiptarët, e urren edhe ndoshta edhe për religionin ose për multireligionin, religionin jo kështu vetëm njërin, e për gjithë religionet bashkë. Pjesë të perëndimit urren shqiptarët në përgjithësi për shumë gjëra, Dhe tash duan t'ju anullojnë edhe Schengenin. Domethënë, kjo është faza e parë e anullimit të Schengenit për shqiptarët. Bin këtu gjithfarë zyrtarë tipin e Soregës, me lidhje të forta me Ministrinë e Brendshme, sidomos me zëvendësministrat, ministret, dhe vazhdojnë të tilla gjëra, domethënë, dikur kishin atë vllautin atë flok kuqen, e kupton? Të shikan këtë tjetrin, bëjnë veprime tilla të cilat në fund krejt tentojnë që t'i largojnë Schengenin shqiptarët, t'i izolojnë edhe njerë aty. Çfarë kanë bërë shqiptarët tyre? Këta janë mirë, e di me ka janë mirë këta? Këta kanë Schengen të plot, edhe lvizet plot, me të gjithë gangsterët në pushtet, në cilët bisedojnë, japin dorë, ndalin fotografi, që kanë grabitur, që kanë vrarë. Po këta janë mirë me Sali Berishën, këta janë mirë me Ilir Metën, këta janë mirë me Edi Ramën, këta janë mirë me Lulzim Bashën. Sigurisht, ishte Ministri Brendshëm, Ministri I Janarit. Ne akuzojmë Berishën, po ky ishte Ministri I Brendshëm. Këta janë mirë me këtë tipa, kupton, dhe gjithë historiollopin e tyre, tarikatin e tyre, dhe çfarë do të bëjnë tash? Do të ndojmë mu. Unë si bëj kur gja Evropës, unë thjesht dua Evropën, dua kulturën evropiane. Unë edhe shumë si puna ime dëgjojnë muzikën e tyre. Duan kulturën e tyre. Më kuptoni? Duan raportin e shkëlqyeshëm që ka ky vend me modernitetin, me Evropën, me qytetërimin evropian. E duan. Me mua e kanë. Unë nuk du t'i vi. Evropa nuk në lënë asnjë gangster, asnjë mafios, asnjë kriminal. Ata gjithë janë me mundësira vizash e mundësira. Këta më nakur. Unë nuk jam as I smur, unë nuk smurem. Unë edhe shumë si puna ime. Ti thot do të rish atje. Marrin të gjithë smurët e tjerë, gjithë kriminalët, gjithë hajdutët, gjithë gangsterët në politikë, atyre ja kanë viza, ata kanë mundësi lëvizjet. Pa çfarë dreq Evropë të shkjo? Çfarë shejtan Evropë të shkjo? Çfarë derë Evropë të shkjo? Çfarë maskaresh Evropë të shkjo? Jo Evropa si kulturë. Ajo është gjithmonë shumë e dashur, shumë e mirë. E mrekullueshme si demokraci si të gjitha. Këta elitokracit, këta gangsterët edhe në Evropë, që janë miq me gangsterët këtu te ne. Për këta e kam fjalën. Prandaj sigurisht që ju duhen më tepër vdekje. Prandaj edhe ky që kemi ne komandanti Surrelit edhe I Spiropallës, njeri mbyll edhe bën punët e veta, hedh tendrat, grabit sa mundet, hedh teatrin e bën gjëra të tilla, pastaj e liron që të thotë, shiko, smurën, nuk më dëgjuan mu, u smurën, tash I bllokojini. Duke u blloku Schengenin, izolohet sa më tepër Shqipëria dhe pastaj merren masa të tjera. E do bisedohet po me këta, do t'ju jepen lek, do grabisin. Do fillojnë ashi emisarësh, gam, blam, me këtë do merren vesh, me këta gangster, prap edhe herë tjetër. Dhe kë izolojnë? Ne izolojnë ne. Gjithë shoqërinë e cila është realisht evropiane. Gjithë shoqërinë e cila do Evropën. Gjithë shoqërinë e cila është thellësisht evropiane. Kush e bën këtë? Po ja, e bëjnë ata që shpikin edhe pandemit, që shpikin izolime, që prishin demokracinë, që duan të ndrojnë ligjet e lirisë dhe demokracisë, që duan një rend të ri, tiranokraci, tiranit, që duan të prishin përfundimisht raportin që ka liria me ligjin edhe që është demokracia. Këta do vazhdojnë të shtojnë numra. Ky komandanti I madh ka
konkubinat politike kudo në për komitetet e teknike të mjekësisë, në Ministrisë së Shëndetësisë, kudo. Keni parë disa cinxhera gra problematike të mëdha që i shërbejnë këtyre gangsterëve në mënyrë qelbanike dhe që ju marrin sëmundjen Covidin njerëz të sëmurë, sigurisht sëmurë shumë rënd, dhe pastaj vdesin, që ju do të gjellojt vdesin nga sëmundja dhe këta ju thonë ju vdiq nga Covidi. I fusin statistika për t'ja paraqitur pastaj Evropës, e Evropa thotë Schengen. Ndërkohë që i kanë vdekur vetë. Nuk zbatojnë rregullat. Cile rregullat zbatojnë francezët? Midis Parisit nuk zbatojnë asnjë lloj rregullit. Cilat rregulla zbatojnë në Gjermani? Hiç nuk zbatojnë asnjë gjë, ju ka ardhur majt hundës. Po ashtu në Itali, janë lëshuar plazheve, në Spanjë, plazheve. Nuk durojnë dot më njerëzit. Mi pa jo, këta do të na bllokojnë ne. Ne jemi problemi i Evropës. Sepse nuk e kanë hallën ke shqiptarët që janë 2 milion banorë, e kanë hallën për të ndaluar Schengenin, shqiptarët. Se shqiptarët, si thot ai, dilte ai thotë i keni bërë qefin Turqisë. Shqiptarët janë musliman, janë islam, janë me Bin Ladenin. E kupton çfarë Evropë të shkë, kjo Evropë pliherllek. Mirë thot Nejtan Çeka, kur ishin në për pjesa më e madhe aty, kur ishin në pemë, si majmuna, ne pinim verë dhe hanim mjalt, një liri. Po majmuna fare, shumë më keq se neandertalës. Duhet rishikuar dhe qëndrimi që kemi. Sigurisht jo ndaj Evropës, ndaj demokracisë, po ndaj elitokracisë kriminale, korruptive që është sot. Që ka dështuar në gjitha drejtimet. Absolutisht në gjitha drejtimet. Dhe drejtimi i parë është demokracia. Në fakt është për të menduar më gjatë edhe për të dhënë një përgjigje më të shkurtë. Sigurisht që ky është edhe thelbi i problemit edhe nyja gordiane. Është një përbetim, është një konspiracion i cili duket qartë që do të riizolojë edhe një herë Shqipërinë. Po jo klikën kriminale dhe klikat kriminale politike që ka pasur tash 30 vjet. Na izolojnë ne, shqiptarëve. Do që të na dënojnë ne. Pastaj mund të ketë edhe një qëllim tjetër. Qëllim që sigurisht nuk është e mirë për bile shumë keq edhe për kombin. Po, edhe për kombin dhe për territoret tonë. Po kjo i takon ditëve më vonë.